Ndërkohë, një javë pushime në Bregdet për një familje shqiptare me të ardhurat të mesme po bëhet gjithnjë e më e vështirë të përballohet. Çmimet e qiras, dhomës, plazhit, karburanti dhe transporti janë mesatarisht 30% më të rritura se vetëm 3-4 vite më parë. Nëse një javë pushimi për një familje me 4 vetë kushton 800.000 lekë të vjetra, tani ka kaluar në 1.1 milion. Si vend, jemi i parafundit në rajon përsa i përket të ardhurave për frym dhe për konsum, ndërsa vendi i fundit për shmenzimet për turizmin. 7 në 10 familje, jo se nuk duan, por nuk munden të ofrojnë fëmijëve të tyre një javë pushime në Bregdet. Mirë, do të vijojmë të flasim pikërisht për pushimet, sa pushojnë shqiptarët, a munden ata që të bëjnë një 15 ditë le të themi pushime përsa i përket pushimeve verore. Për këtë kam në studio ekspertin e ekonomisë zotin Fatos Çoçoli. Zotin Çoçoli, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, kënaqësi ime. Nëse do të mundeshim të bënim një përmbledhje të shpenzimeve të familjeve shqiptare përsa i përket pushimeve, sa përqind të pagës së tyre ata le themi kursejnë për gjatë gjithë vitit për të kryer këto pushime, sa janë ditët e pushimeve e për të gjitha këto cilat duket se janë me interes, sidomos gjatë periudhës sezonit. Ke shumë të drejtë. Pra vetëm për një javë, se ti e përmendëm të drejtë 15 ditë, por në fakt i tillë ka qenë. Atë që ka qenë në memorien tonë kolektive para disa dekadash, 15 ditë që i famshëm i pushimeve në Bregdet, në plazh, pra. Kështu që tani bëhet fjalë për një javë, për ata që kanë një çik para më shumë 10 ditë, por jo më tepër, flasim gjithnjë për familjet me të ardhurat të mesme. Për familjet me të ardhurat modeste dhe për të varfrit kuptohet që Bregdeti është pothuajse një ëndër e bukur që nuk arrijnë për fat keq ta realizojnë shumica e tyre. Kështu që flasim për një javë ose për 10 ditë dhe ti e bëri shumë bukur pyetjen, unë të falenderoj Ilir. Sa duhet kursejnë familjet tona në një muaj, i bie fjala për kursimet vjetore, për 12 muajt, në mënyrë që atë një javsh apo 10 ditë tani ta përballojnë. Nuk janë pak, është për një rrok, pra për një rrok, një rrokë mesatare sot në shtet apo për një rrok mesatare në privat, që pjesa më e madhe e kuptohet e shqiptarëve janë punësuar në privat i lirë, bëhet fjalë për rreth 15% në rast se do të duan të kapin atë 1.1 milion e lekve për një javë, apo 1.3, 1.4, edhe 1.5 milion, pra 1 milion e gjysmë lek të vjetra në 10 ditë. Dhe këtu flasim për një familje numeroze, apo vetëm për një çift të rritur ish? Jo të stilit që kemi patur, do më thonë me 4-5 fëmijë, po për një familje të thjeshtë me 2, le temi 2 arsimtar, me 2 fëmijë. Jo, le temi edhe prindrit për t'i marrë me vetën në plazh, sepse realisht pastaj kosto shtohet shumë. Për një familje me 4 vetë, në qoftë se bëjmë edhe një situash, gjë mund të ndihmojnë ndoshta me grafikun e fundit, ku kemi vënd strukturën e elementëve që neve jemi të detyruar të paguajmë, që është 30% më e shtrenjtë nga shërbimi. E me qënë se jemi këtu, po, për para se të kalujem të grafiku, për shpeguar edhe im të sirë, se sirë e ndihemi në fakt në vëndet e rajonit, doja t'ju pyesja, kjo rritje, pra, kjo budget që sa po fole, 1 milion e 100, nëse do të flasim me të vjetra, 1 milion e 200, deri në 1 milion e 500, është vetëm për këtë vit, pra si pasojë inflacionit, si pasojë të gjitha saj që ka ndodhur me luftën në Ukrainë, rritje së çmimeve, tjerë e tjerë, është i rritur 30% krahasim me pak vitën përpara. Flasim për 2018-2019. Pra për 3 vitet e fundit, të shkoi gradualisht nga e kishim diku aty ke 800.000 lekë të vjetra, të shkoi 880 në 2020-ën, në 2021-shin sërish u rrit. Rritjen më të fortë ka patur 2022-shin, vitin e kaluar, u rrit në 13-14% sepse patëm edhe shumë konkurrencën e turistëve të huaj. Ka qenë një sezon turistik shumë i mirë. Nuk kemi asnjë gjë me turistët të huaj, por ama për shqiptarët e Shqipërisë fillon deti të bëhet gjithnjë më i largët, sepse rriten çmimet. Fakti që 1/3 e tyre është rritur në këto 3-4 vitet e fundit e tregon këtë. Qartë. Dhe po, zoti Çoçoli ke bërë një përmbledhje, po këtu kemi të ardhurat, po të disa vendeve të konsum, sa shpenzojmë. Shikojmë që jemi në vend të parafundit. Vetëm ja kalojmë Kosovës në lidhje me shpenzimet. Një tabelë më përpara do të kishim të ardhurat për frym. Sërish jemi të parafundit. Jemi të fundit, dhe këto janë tregues të organizatës botërore të turizmit,
Për sa i përket shpenzimeve, dhe kjo është e natyrshme, sepse duke i patur këto ardhurat, duke shpenzuar më pak se të tjerët, kuptohet që edhe shpenzimet për pushimet i kemi më të ulta se sa vendet e tjera të rajonit. Kështu që renditë jemi të fundit në shpenzimet për turizëm dhe kryesoria e kryesoreve edhe për turizmin ton të vendit, ta harrojmë atë që quhej njëherë një kohë i lirë turizmi i shalqinit. Domethënë që me pak lekë në duar, edhe vetëm edhe për 10 vjet, 15 vite përpara, shkoje, mund të harxhoje le të themi 300-400 lekë të reja në ditë me bukë, me djathtë, me shalqi, edhe kaloje një ditë të bukur në plazh. Po, si është bërë? Tani ta harrojmë sepse çadra, vetëm çadra të kushton të paktën 5 fishin e asaj shifre që ti harxhoje një dekadë apo 15 vite përpara. Çadra e plazhit. Vetëm para pak ditësh kam pasur një bashkëbisedim me një operator turistik i cili tha që në fakt në jugun e Shqipërisë ke disa variante. Mund të konsumosh fast food, por gjithashtu edhe restorante të lira, restorante të shtrenjta. Në këtë për llogaritje për 1.500.000 lekësh me lekë të vjetra. Çfarë do të konsumoj kjo familje në një javë? Do të shkoj në restorant, çfarë do? Restorantin ta haroj. Bëhet fjalë gjithnjë pra, si është llogaritur? Si mesatare për një dhomë që lëshohet me qira. Ja këtu e kemi, faleminderit regjisë se na bën të kuptojmë. Pra, ta harrojmë hotelin. Hoteli është 100 euro e më sipër. Ta harrojmë drekën apo darkën në restorant. Nuk është për buxhetin e një familje shqiptare, veti 4 apo veti 5 apo veti 6 akoma dhe më shumë, dashur i lirë me të ardhurat të mesme. Ta harrojmë edhe fast foodet që mund të konsumojmë, të flasim vetëm për një dhomë që ke një kuzhinë aty brenda, ku mund të blesh në merkaton, edhe pse i ke edhe më të shtrenjta, sepse dihet merkatot e zonave të plazhit, e fshatrave turistik, apo edhe të vetë qyteteve tonë kryesore, ka një rritje çmimesh, janë shumë të kripura. Në krahasim me merkatot e qyteteve të tjera, jo të Bregdetit. Ke llogaritur qiranë e dhomës, transportin, ushqimin ditor, çadrat, pije freskuese, duhan plus llogaritë e një gjirokastriti. Pra, okay. Janë llogaritë me pikatore. Qartë. Qiranë e dhomës e ke patur 4000 lekë të reja në ditë, të ka shkuar 6000 lekë, po flasim për dhoma të thjeshta. Të thjeshta po. Të rastin më të lehtë. Dhe 7 ditë ke 42000 lekë, 420000 lekë, gati gjysmë milioni vetëm qiraja e dhomës, që të është rritur shumë fort. Transportin keni parasysh ke, automjet personal? Automjet, qoftë edhe me autobus, sërish bileta autobusit e ke më të shtrenjt për të shkuar në destinacionet turistike. Po, ushim... po të marrësh pastaj transportin, se shumë shqiptar e kanë edhe një automjet, për të shkuar edhe për të kthyer, sërish është shumë i, si thua, i kushtueshëm. Ndoshta 8000 është pak, se të flasim gjithnjë e ponderojmë në statistik me biletat e transportit publik, apo privat me furgona, por të flasim për një familje që ka edhe automjetin e vet dhe ka shumë të tilla, shumica e familjeve shqiptare kanë një automjet të tyre që e përdorin, bëhet fjalë ndoshta edhe për 10000 lekë të paktën minimumi për të zbritur në jug edhe për të kthyer. Ta zëm që makinën e parkove aty pranë pallatit ku ke marrë dhomën me qira dhe nuk e lëviz më. Pra nëse e përdor vetëm për të shkuar edhe për të kthyer. Sara, trandafiu themi ne nga gjirokastra. Ushqimi ditor 5000 lekë apo 50000 lekë të vjetra? Është 50000 lekë të vjetra. Të mos harrojmë. Aty brenda ke nuk po themi një vakt me peshk, sepse ta harrosh peshkun për 50000 lekë të vjetra në ditë. Peshku po të shkosh edhe ke merkatoja e peshkut, sigur për 4 veta të marrësh 2, nuk po them cironka, po të marrësh 2 peshë që nuk kushtojnë shumë dhe vetëm kilja e tyre është në nivele 20000 lekë të vjetra apo 25000 lekë të vjetra. Flas gjithnjë për zonat tona bregdetare dhe turistike. Kështu që ta harrojmë që është vakti me peshk. Le të themi që po bën makarona, po bën specat mbushura, nikoqiria apo gjëra të tjera, pra ushqime të verës, dhe prapa aty brenda i ke shpenzimet në nivel 45 deri 50000 lekë të vjetra. Prandaj kemi thënë 5000. Mos harojmë që aty brenda ke edhe fruta, perimet, sepse diçka duhet konsumosh si familje. Po, patjetër. Kështu që 35000 lekë të reja e ke vetëm ushqimin brenda një jave. Kuptohet që ka dhe familje që mund të kursejnë në këtë nivel edhe nga 35000 ta çojnë në 30000 apo edhe në 28 apo 25000. Por ama kjo është shumë e domosdoshme. Po, do heqin shumë gjëra edhe do dënden me makarona, me pilaf, me oriz, sepse s'kan që të bëjnë tjetër. Kemi, çadrat, kemi një buxhet për çadrat.
Bugjeti, 20.000 lek, 2.000 lek të re. Qatrat ne themi për vende publike, po jo të gjithë familjet që mund, domethënë, bëhet fjalë pikërisht për ato 40% e familjeve shqiptare që me drejt barometri i Ballkanit e tregonte që s'ka lëvizur, pra në 3 vitet e fundit jemi aty 6 shqiptar për 10. Unë kam kthyer 7 familje shqiptare në 10, pse? Sepse familjet me më shumë fëmijë e kanë gati të pamundur. E kanë gati të marrë. Po patë 3-4 fëmijë në sidomos familjet e zonave rurale kanë. Megjithatë tashmë kemi edhe plazhe publike dhe ndoshta kemi mund ta skontojmë. Kemi plazhe publike dhe atë 2000 lekë që edhe mund të ulet disi, po nuk është se kemi mjaftueshëm për gjithë familjet me të ardhurat. Modeste apo edhe të mesme qofshin për të shkuar dhe për të përdorur vetëm plazhin publik ku është një shifër simbolike. Po. Edhe mund ta marrësh çadrën me vete, ha? Zoti Çoçori, kjo është e vetme, pastaj plazhet private i ke gjithë sipër kësaj shifre. Qartë. Ke përcaktuar gjithashtu tani, një fond për pije freskuese, duhan, akullore, gjitha këto të përditshmërisë. Tani janë në mes të zhugut. Prap aty ke një arançate thjesht që i thonim njëherë një kohë neve, po le të themi një shishe 1.5 litri e pijeve freskuese të ambalazhuara, pra të prodhuara. Zakonisht në Tiranë e ke 180 lek apo 200 lek të reja, apo edhe në qytetet e tjera. Në zonat bregdetare harrohet 180 lekë, harrohet 200 lekë, e ke 240-250. Kështu që nëse do të marrësh një apo dy pije freskuese për fëmijët e tu, apo një akullore apo dy akullore, ai 1800 lekë. E te kalon buxhetin. Nuk i shpëton dot. Ndërkohë, kam edhe një pyetje, e cila në fakt vjen. Të gjitha këto, të gjitha këto të çojnë 1.100.000. 1.100.000. Të vjetra. Dakord. Për një javë. Pyetja ime është, ke llogaritur rreth 180-200 lekë në javë? Pushime në pjesën e jugut të Shqipërisë. Flasim gjithnjë për ëndrën e jugut, është sepse në rast se edhe diferenca në çmime është. Ti mendon për Pogradecin të ulet me 30%. Pra në rast se të është rritur dhe me sa kapti Pogradecin sot e kapje jugun e Shqipërisë para 3 vjetësh, tani e ke mbi 1.1 milion, Pogradecin e kap sot me 800.000 në javë. Po ashtu dhe Lezhën, domethënë po, pikat turistike të Veriut janë më të lira dhe kuptohet janë alternativa numër 1 e familjeve modeste me të ardhurat modeste. Me të ardhurat më të ulta, po. Edhe Durrësi është dedikuar i përballueshëm. Jo në zonat elitare të ti, por në disa zona është i përballueshëm dhe nga 1.100.000 zbret në Durrës në një javë 800.000 të harrosh, nuk e ke më, po ke 900.000, pak 900-950.000. Dërsa flasim 1.100.000 sipër për duke zbritur pastaj nga Vlora në fshatrat e jugut dhe në Saranë. E rëndësishme ta specifikojmë për të pasur alternativa. Këtu i referohemi jugut, ndërkohë nëse do të duam që të kursejmë më shumë para. Gjithnjë, po, 7 familje në 10 që nuk e përballojnë dot jugut. E qartë. E qartë. Pra vendin më të bukur të Shqipërisë, vendin e ëndrrës për këdo që të pushoj. Besoj kemi e zëruar të gjitha dënat, apo jo, kemi edhe... Kjo është paka shumë ajo e dëna që ne nuk e përmban barometri, sepse është e kuptueshme, nuk ka shkuar kaq në detaje. Pra është e interpretuar. Po, që neve na dhëmë në atë që troç është 30% më shtrenjtë, është 1/3% më tepër pas 3 vitesh, vetëm 3 vite. Pra çfarë është bërë? Është bërë ndonjë hata që po i paguajmë 30% më shtrenjtë? Jo, është thjesht politika e çmimeve. Dhe sidomos, fakti që konkurenca nga turistët e huaj, ne i duam shumë, të na vinë sepse na japin para për vendin në shumë mirë, por ama fakti që ata i keme shumic, tregon që edhe operatori turistik, pronari i hotelit, pronari i pallatit që ta jetë dhomën me qera, ka edhe që ta japin edhe me 35.000 lekë të vjetra dhomën, sepse kështu ta kanë dhënë prej 10 vitesh tash. Më kanë krijuar lidhje tradicionale edhe e bën zemrën, si thua ai, nuk e rudh më, e zgjeron pak pronari edhe ta lë edhe me 40.000 të vjetra dhomën edhe në gusht. Por ama pra kjo rritje vjen si pasojë e kërkesë ofertës. Të vjeni huaj, po. Të vjeni huaj i cili thot për 40 euro ku ta gjej dhe nuk i kushton shumë. Për 50 dhe 60 euro e marr dhomën edhe kalon shumë bukur me pak para ai, sepse po të shikojmë pastaj edhe tabelat e tjera ku kemi mesatarën e shpenzimeve të një familje të Bashkimit Evropian të 28-s, atëherë është shumë më lartë se kjo e jonë. Po çfarë politike duhet ndiqet për vendasit? Për vendasit ti e përmendë diçka, është për të përshëndetur fakti që plazhet publike, pjeveria, qoftë edhe qeveritë vendore, janë përpjekur të shtojnë, por nuk janë shtuar mjaftueshëm i dashur i lirë, që gjithë ajo, si thua,
armata të quajmë kështu, e familjeve me të ardhurat modeste të mund të vinë, të mos harxojnë të paktën për zërin e çadrave në plazhet private dhe të kenë një vend në Vlorën tonë të mrekullueshme dhe të bukur apo edhe në Saran. Kjo është gjëja e parë. Pra që plazhet publike të mund të merren sa më shumë, sepse deti është i të gjithëve. Po të them me shumë më sinqeritet, nga ka dhe absurditete të tilla në vende që i kanë si shumë të larta për sa i përket quhen elitë. Nuk të lënë as të shkosh të shofësh plazhin. Pra, qeveria duhet të jetë shumë e kujdesme, deti nuk është privatizuar, nuk ka vend në botë që të ketë privatizuar detin, edhe tek ne nuk duhet të sillen disa pika, disa destinacione turistike si pronar të detit. Qartë. Kështu që ka vend për të gjithë shqiptarët, kemi 400 km, mos e harojmë, vi bregdetare. Por ama, qeveria ka në dorë të bëjë shumë duke zgjeruar hartën e plazheve publike. Qartë, të falenderoj shumë për gjithë informacionet, knesi, si gjithmonë.